Në ditën ndërkombëtare të Shkopit të Bardhë, Shoqata e të Verbërve në Korçë ka bërë një apel për respektimin e të drejtave të tyre, ndërsa ka ngritur disa prej problematikave me të cilat përballen në përditshmëri. Në fjalën e saj, kryetarja Violeta Stamuli ka shprehur disa prej tyre, siç është mungesa e infrastrukturës së përshtatshme për lëvizjen e tyre në qytet, mundësitë e pakta për shkollimin dhe punësimin e tyre, si dhe kanë kërkuar përfitimin e një shtese të kempit me të cilin trajtohen. Pasi shuma që përfitojnë është shumë e ulët dhe me të e kanë të vështirë të përballojnë nevojat jetike. Kemi dalë këtu për një marshim, për të sensibilizuar gjithë opinionin. Infrastruktura është për tokë, nuk është fare për të Verbrit. Ata nuk kanë asnjë ide se ku të ecin e ku të shkelin. Nuk ka infrastrukturë. Me gjithë se janë të Verbrit, duhet të arsimohen. Punësimi, punës kanë, dhe ata që janë arsimuar nuk gjenë punën, nuk futen në punë. Pagesa është shumë e vogël për të Verbrit. Pagesa është, gjithmonë e kemi kërkuar, po nuk na është plotësuar asnjëherë. Ndër kërkesat e të Verbërve në këtë ditë, ishte dhe ajo përmarjen e indeksit të parave për vitet 2005-2010, që ende nuk kanë mundur të tërheqin, për të çështje ata kanë dalë edhe në protest vitin e kaluar. Probleme kryesore ne kemi disa lek të prapambetura që kemi për vite 2005-2010 që po sorollatemi dhe nuk po i marrim dot. Çështja ka kaluar në apel, po s'dihet kur i vjen radha. Thonë që është e gjithë Shqipëria. Edhe kjo na shqetëson shumë. Sa lek keni për të marrë? Ne kemi rreth 150.000 lek të reja që është miratuar në fletore zyrtare dhe nuk është zbatuar. Dhe i kërkojmë tani edhe nuk po i marrim dot. U ankimua, ka kaluar në apel edhe s'dihet se kur do jetë përfundimi. Gjatë lëvizjes kemi shumë vështirësi se nuk ka kushte për personal në aftësi të kufizuar në shikim, unë që dalë me Shkop të Bardhë, përplasem me shtyllat, përplasem me gjërat të tjera, por ja dalë shpresa vdese fundit. Diga e Korçës ka këtë shqecim, është më tepër infrastruktura, rruga pa rampa ose me ato pika që ne e prekim që të shkojmë, vetëm nga Republika një krah, një krah tjetër, grupi i parë delim pa tjetër me shoqërus. Asnjëherë nuk del pa shoqërus, sepse dihet si janë rrugët edhe dihet si shkojnë makinat. Ilaçet nuk kemi lekë që t'i marim. Pa llogaritë këto të ngrënat e të pjera që shtresire e madhe që është përshesi e madhe dhe me të edhe. Energia ju kompensohet? Qa kompensohet? Pak o gjithë dhe me të edhe. 20.000 lekë. Po më morën, më ndorën. Po së më ndorën, në shumë vete morën. 15 tetori njihet si dita ndërkombëtare e Shkopit të Bardhë, e cila simbolizon përpjekjet e personave të Verbër për përmirësimin e standardit të drejtave të tyre.